Nuk e kemi parë ndonjëherë zotin Berisha të vi në zyrën tuaj, por juve në zyrën e ti shpesh, madje jo më larg se një ditë më parë ishin në selinë e Partisë Demokratike. Zakonisht në perceptimin mediatik keni zhvilluar takime të shkurtra, më shumë si duket për të përcjellë mesazhe simbolike, sesa jeni bashk, sesa për vendimarrje konkrete. A ka diçka zoti Meta që ju ndan aktualisht me Sali Berishën në mënyrën se si duhet ta luftoni këtë qeverisje gjithmonë? Mendoj se lufta kundër kapjes së shtetit, lufta kundër korrupsionit dhe lufta për të garantuar zgjedhjet e lira edhe të ndershme dhe për të rivendosur llogaridhënien, jo vetëm në nivel vendor, por në çdo nivel, na bashkon me zotin Berisha, me Partinë Demokratike dhe me gjithë opozitarët e ndershëm dhe qytetarët e ndershëm të këtij vendi. Pastaj këto çështjet e tjera janë pas një rëndësi, edhe raporti YYN është shumë solid në këto çështje. Jo, e rëndësishme zoti Meta do të ishte nëse ka pika ku nuk takoheni me zotin Berisha, pavarësisht bashkëpunimit. Po kjo nuk është një çështje e rëndësishme sepse natyrisht ne përfaqësojmë dy forca politike të ndryshme, por ne edhe kur nuk takojme në një pikë, dim ta respektojmë qëndrimin e secilit në një koalicion, je pikërisht sepse bashkohesh për çështjet më themelore që krijohet një koalicion. Ndërkohë, përgatitjet për zgjedhjet kanë filluar. Ju kemi parë në Elbasan, së fundmi ju pam edhe në Vorë. Si është bashkëpunimi mes PD-s dhe Partisë së Lirisë në BAS? Sepse besoj se edhe ky është një reflektim i mirë drejt asaj që ju doni të merrni si produkt nga kjo fitore që ju pretendoni, nga këto zgjedhje që ju prisin në 14 maj. Çfarë ju konfiguron baza? Unë besoj që të gjithë ata që janë në opozitë me këtë regjim dhe të gjithë ata që duan ndryshimin, përfshirë dhe socialistët e ndershëm, që ndjen totalisht të preshtuar edhe të zhgënjur nga zhndrimi i partisë tyre në një sektë arrogante dhe përjashtues dhe papërgjeshë. Kështu që kjo është tashmë një frymë, mendoj, shumë pozitive e bashkëpunimit, që po shtrihet kudo, edhe është detyra jonë ta përçojmë kudo mesazhin e bashkëpunimit për hir të një interesi të përbashkët, jo thjesht të opozitës, por të mbarë vendit tonë që të rikthehet llogaridhënia dhe demokracia në nivel vendor dhe në të gjitha nivelet shumë shpejt. Përveç përpjekjes, impenjimit dhe punës tuaj në këtë drejtim dhe për këto objektiva, a jeni kënaqur me atë që po shihni aktualisht në terren? Pasi diskutim, ka një frymë shumë pozitive për sa i takon ndryshimit, mbështetjes së bashkëpunimit, edhe kjo do të vi gjithnjë në rritje, sado përpjeket të bëj Edi Rama për të shpikur diversione dhe ato pseudo-opozitat e ti. Do të diskutojmë edhe pas pak për të ashtu quajtur atë pseudo-opozita, por duhet ju pyes në sa bashki, zoti Meta, kanë kandidatët tuaj si Parti i Lirisë, pasi ata që ishin pjesë e primareve nuk e kemi ende numrin e sakt në finale. A mund të na i thoni sa janë kandidatët tuaj dhe ku? Ne, po, ne konsiderojmë kandidatët tanë të Partisë Lirisë të gjithë kandidatët, që nga Tropoja edhe Shkodra e deri në Gjirokastër edhe në Sarand. Në totalin e tyre janë vetëm 4 kandidat nga Partia e Lirisë, të cilët janë përzgjedhur ata sipas procesit primareve, të cilin e vlerësuam në parim si një risi shumë të fortë për kushtet e Shqipërisë, por ne konsiderojmë kandidatët tanë si Partia e Lirisë që nga Tropoja e Shkodra deri në Gjirokastër edhe Sarandë.